provojt, sepse... Sepse... Dëgjo. Hajde, dhe Padovan. Jo, mund të them diçka? Padovan, do vish ta bësh. Me tifozeri jeni në Gjermani. Tia. Me stomak me dëgjo. Po po, edhe unë nga. Me tifozeri jemi në Gjermani, po për sa i përket kuzhinës jam totalisht italian. Kështu që faleminderit shumë. Këto Bartwürster edhe këto Rostogici ju jap juve faleminderit. Padovan. Me atëherë. Por i natë të atyre që nuk e deshën Gjermani në finale, dhe për knajsin e neve që domi më finale, i akësuar. Urojnë fëmijët. Në vjetë shumë të vjetë. Por, nuk duam që të shiojmë vetëm ne që jemi këtu. Ju e dini që për të bërë një program që mori dhe çmimin e parë, çmimin e parë, përsa i takon show sportiv, më të mirë të organizuar ndo njëherë. Ja, kanë punuar shumë. Kanë punuar shumë. Sonila Musamu shumë zështë duhet. Gjenti? Duhet! Duhet të vinë të gjithë! Duhet të vinë të gjithë edhe ata që punojnë pas kuindave! Jo. Kanë të mërse. Gjenti! Nuk është! Ta bakan e mban Gjenti, s'ka problem të gjithë. Ata që kanë punuar për këtë emision të shkëllqyër, janë këtu. Bajza! Absolutisht! Ajde, ide, ajde! Ardit që është shohën që është shohë aty! Ardit, qapën aty! Të gjithë! Të gjithë! Se në ala e ka uatë të gazën dhe Klaudia! Dhe i Zoria! Klaudia! Por! Tani, por! Ka shumë që e ndemë mundojnë këtu! Mundojnë këtu dhe jo të gjithë mund të apashkojnë! Pashkojt do se ndryshe do përnim diqka në fund që nejse. Falenderojnë Maurizio Palladino, nga mundon është në Itali. A e qita jenë të programi të jashtë të komëshëm. Falenderojnë që nërgu. Të gjithë jenë të operatorët. Absolutisht. Por ka një falenderin të posa që kanë tega për ata. Në nëda. Francesco Pecheti që i da shpirtin fitues këti programi. Pardon. Me gjitha të shqiptarët në zakonin e tyre, falënderimet gjithmonë nga bëjnë mikut që i vjen nga jashtë. Padovani, gazetari numër një sportiv në Itali. Absolutisht. Pjesë e grupit Agoncello, le të japim një duartëpitje dhe falënderim për atë që ka. Nenada vi deve dire una cosa molto importante. Nenada do të thotë diçka tepër të rëndësishme. Ata që kanë punuar ja të gjithë këtu, por do të rishin ti prapë. Përgatitur me shumë dashuri nga Antela, do të shikoni të gjithë ata që kanë bërë Maracanan, ata që ju kanë sjellë të punë në 30 ditë transmetim të jashtëzakonshëm, krejt kryshe me spektakël, si që shumë të amerikoj, vetëm Brazili 2014, daj, ndiqeni. Alonu që bugër e vla. Easy way out. I kept on falling short of something.
don't look down.